Meritojnë mërgjimtarët me jetu në terë? Jo, se meritojnë. As mërgjimtarët, as këtuit. Po, nuk e meritojnë, po besoj se edhe mërgjimtarët du të me kuptu, se unë jetoj vetë në Zvicër. Për momentin edhe neve zvicërant janë ka nabojnë thire ju lutët me kërsu rrimin, se është kriz globale për rrim. Pra ata dhe na i kuptojmë. Okay. Nuk e meritojnë, po fatë kësisht du të edhe me kuptu, edhe qeverinë edhe, se është kriz globale për ata. Kursësi, se thash, kursësi. Edhe bilim natën e Krishtlindjes i kemi kalu, edhe s'ka pas rrymë, po ekstra i kemi kalu me qira, calë më ndokë edhe ma bukër, ma mirë si dikur për para se i kemi kalu. A i meritojnë mërgjimtarët me arën pushime edhe me jetu në terë? Jo, nuk e meritojnë, valla, sa ta shumë puna ndimojnë edhe me arën kësi rrasë dhe me jetu në terë është shumë problem. Edhe i përshëndes gjithë mërgjimtarë, ja uroj vitin e ri dhe gjithat mirat. Po në menoj që mërgjimtarët nuk mund me fajsu qeverinë e Kosovës, se qeveria s'ka faj. Këta politikaj tjerë mund me manipulu në mërgjimtarët, po këta s'kanë qare pa orë, terë, drit, s'kanë qare pa orë në Kosovë, velinën e vetë. Jo, nuk e meritojnë kurse se. Nuk është në regullë, kjo me orë dhe ata prej, ku me di cilit venë, të familja vetë edhe me prit vitirin terë. Po nuk e besej që ndodha, ja. Nuk e besej se është ka regullohet. Pa e kur e meritojmë na e ata pse se meritojnë, edhe ata duhet me meritu. Se to ata ka arë, s'kem qka me bo, duhet më pajtu me këtë gjona. Mërgjimtarët nuk jetojnë në vendin e vetë në terë, gjithmonë dritë e kanë. Kur po vinë këto? Edhe kur vinë këto gjithmonë dritë, për atë se e kanë dritë edhe vinë. Kur kush që se meriton. As kush në botë, kjo është terë. Terë nuk ka shpresë, ka vetëm dëmë. Drita e shpresë. Mërgjimtarë janë vetë, për se meritojnë, me mjetë në terë. A e keni shkurtu pushimin, apo mendoni me shkurtu? Pushimin, as për mendoj me shkurtu, as se këmë shkurtu. Valla jo, Gjina, ata për vinë të në të rupi, pi largit marrë këtu këshë më knash me vëse fa, me nejtë parim Gjina është. Edhe vinë për shumë me festu vitin e ri, me nejtë në terë shumë keqë është, nuk është në rekullë.